Antarët të Bashkimit Evropian në Tiranë, distancohuni dhe ju nga Duna, e ka thënë Johannes Hahn, liria e shqipit dhe e medias është prerogativë, është kusht për hapjen e negociatave. Keni 24 ditë kohë, 24 ditë kohë, ju lutem këshillojeni kryeministrin të ulet me konduktor dhe të filloj të plotësoj një nga një kritere. Mos të shkruaj Dunë. Mos të mbylli portalet, mos të censuroj portalet, ju lutem, distancohuni nga Duna, kemi të keni ardhur nga Tirana, sot ja ku keni. Na dëgjoni. Ja ku e keni për kurpin tuaj, në që bëni, keni për kurpin tuaj. Të nderuar kolegë deputet, nuk është era parë që ky komision lidhet për protesta, për problemet me gazetarët. Pasi me 21 janar ju e dini që qeveria asaj kohe Sali Berisha shpalli fuqisë 4 gazetarë, të cilët po bënin detyrën e tyre në katin e 4 të godinës në bulevard. Pa pasur konfrontime me policin dhe përveç kësaj që i shpalli fuqisë dhe i thirrin në komision, arriti të hynte dhe në lokal, arriti të ndjerë me dhunë. Dhe Ne,